Kjo është baza e para ajrore që alianca më e madhe ushtarake në botë, NATO, hap në Ballkan. Shqipëria lidh kështu një nyj të fortë të pakthyeshme bashkëpunimi me aleancën euroatlantike, duke u rikonfirmuar si faktor stabiliteti në rajon. Erdi koha që në Kuçovë të ndjehet jeona e avionëve të NATO-s, mbrojtësve të qiellit tan, në dekadën më të kërcënuar të historisë moderne të rajonit dhe të mbarë Europës. Helikopterët Black Hawk, të siguruar me mbështetjen e partnerit ton special strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dhe dronet Bayraktar në bashkëpunim me Republikën e Turqisë, janë aktualisht në gatishmëri të plot për të nisur fluturimin nga kjo bazë. Numri tyre do të shtohet ndjeshëm në një të ardhme të afërt. NATO dërgoi në këtë ceremoni një nga generalët e saj më të rëndësishëm për të dëshmuar dobishmërinë e Shqipërisë. Po t'i hedhim sy, kësaj baze të re është e dukshme se Shqipëria është më shumë se sa kur e gatshme që të marrë dhe më shumë përgjegjësi për të mbrojtur sigurinë e paqen. Diplomati më i lartë i Amerikës në Shqipëri, David Wisner, e përgëzoi vendin tonë për këtë hap të madh. Ky është një tjetër gur kilometrik në përkushtimin e vazhdueshëm të Shqipërisë ndaj parimeve të NATO-s, të mbrojtjes së paqes, lirisë dhe demokracisë, si dhe të kundërshtimit të kërcënimeve përmes parandalimit të mbrojtjes. NATO qëndron si alianca më e suksesshme dhe më e qëndrueshme në histori, që nga pushtimi i Ukrainës nga Rusia. NATO është rritur si simbol i gjithë angazhimit tonë dhe veçanërisht si simbol i solidaritetit të Shqipërisë me anëtarët e NATO-s. Ministria e Mbrojtjes e Turqisë dhe ajo e Italisë shprehën për krajin e tyre, teksa dëgjuan kryeministrin Edi Rama të nënvizoi se sa i afërt është rreziku. Një bazë e cila është një tjetër element sigurie për rajonin tonë të Ballkanit Perëndimor, i cili e dim mirë se është një rajon jo i pa rrezikuar nga kërcënimi dhe ambicjet neoimperialiste të Federatës Ruse. Ndaj, shefi i qeverisë shqiptare kërkon edhe më shumë prezencën e NATO-s në vend. Me shpresën dhe besimin që kjo bazë e re taktike ajrore e NATO-s do të shoqërohet në vitet në vijim nga baza e re detare e NATO-s në Porto Romano, gjë për të cilën po punojmë ngushtësisht. Inaugurimin e përshëndetit dhe kryetaria kuvendit dhe presidenti Republikës. Nga kjo bazë, ne së bashku dërgojmë mesazhin e fuqishëm të paqes dhe dëshmojmë se NATO është e vendosur të mbrojë lirinë dhe sigurinë e aleatëve, duke garantuar mbrojtje kolektive. Në ceremoni morën pjesë edhe deputetë të opozitës, kryesisht ata të Komisionit Parlamentar të Sigurisë Kombëtare, të cilët lan pas zëngat e kuvendit në këtë ditë historike të vendit.